Salacka dhe programet tona nuk dalen. Ne vim sërish pranë jush me një koncert tepër të bukur dhe të veçantë, siç është ai i artistëve të së ardhmes. Personalisht, unë do të këndoj arjen Si mi chiamano Mimi, e shkëputur nga opera La Bohème e Giacomo Puccinit. Ky është një rol debut ndër shumë role të tjera që unë kam përfaqësuar dhe kam patur nderin të këndoj në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit. Jam e lumtur dhe te jetë falenderuese që dyert e këtij teatri janë gjithmonë të hapura për të gjithë ne artistët e rinj, për brezin e ri. Ju dua.